Ministria e Jashtme e Hungarisë nuk konfirmon nëse vërtet ish kryeministri Nikola Gruevski ndodhet në Budapest. Nëse Gruevski ka kërkuar azil politik nga autoritetet hungareze dhe rrjedhimisht, cili është qëndrimi i autoriteteve të atijshme. As nga Ministria e Jashtme e Maqedonisë akoma pa përgjigje se çfarë masash do ndërmarrin në këtë rast. Më herë gjatë ditës para se Gruevski të shkruante publikisht se ndodhet në Budapest, kryeministri Zoran Zaev dhe ministrja e mbrojtjes Radmila Shqeqerinska tanë se nuk besojnë që ish kryeministri të jetë arratistur jashtë vendit. Zaev kërkoi që të lejohen organet të bëjnë punën e tyre. Të besojmë në gjyqësor, të besojmë në Ministrinë e Punëve të Brendshme, ta bëjnë punën e tyre. E shihni edhe disa të tjerë që më herët kanë qenë në arrati, disa janë kthyer dhe disa i dim se ku janë. Herët ose vonë do të ekstradohen, do të kthehen mbrapsht në Maqedoni. Flas për bashkëqytetarët tonë që ikën në Greqi. Ska lidhje. Policia nuk ka pasur asnjë të drejtë pa akt udhëzimi ta pengoj lirinë e Gruevskit. Nuk ka pasur të drejtë as ta ndjek dhe as të ndërmarr diçka, deklaroi kryeministri Zoran Zaev. Shqeqiriska nga ana tjetër, tha se përgjithësia në rast të ikjes dhe fshehjes nga drejtësia, duhet të kërkohet në organe gjyqësore. Pas arratisjes së Nikola Gruevskit në Hungari kanë reaguar edhe partitë politike. Alianca për Shqiptarët kërkon përgjithësi nga Ministria e Punëve të Brendshme dhe Qeveria e Maqedonisë. Për informatat e plasuara për arratisjen e ish kryeministrit Nikola Gruevski, Alianca për Shqiptarët i bën thirrje Ministrisë së Punëve të Brendshme të Republikës së Maqedonisë, që sa më parë të dalë me informatë zyrtare për të vërtetuar ose mohuar informatat e plasuara në opinion. Qeveria e Republikës së Maqedonisë dhe Ministria e Punëve të Brendshme të mbajë llogari dhe përgjegjësi për teatrin që u servoi qytetarëve të saj këto dy ditë lidhur me arrestimin e Gruevskit. Pyesim publikisht Qeverinë e Republikës së Maqedonisë dhe Ministrinë e Punëve të Brendshme se kush janë autorët që ndihmuan arratisjen e Gruevskit. Cila është pika kufitare nga është arratisur Gruevski dhe cili duhet të ketë qenë çmimi politik për ta realizuar këtë ikje? Qeveria e Republikës së Maqedonisë të mbaj përgjegjësi për këtë skandal i cili minon në rënd reformat në gjyqësi dhe vën në pikpyetje funksionimin e shtetit të së drejtës, që me rastin e fundit e vret edhe një herë përgjithmonë shpresën e qytetarit të zakonshëm të Republikës së Maqedonisë se një ditë do të ketë drejtësi në shtet, thuhet në reagimin e Aleancës për Shqiptarët. Pas akuzave për përgjithësi lidhur me ikjen e ish kryeministrit Nikola Gruevski, gjykata penale ka dalë me arsyetim lidhur me mos shqiptimin e masës së paraburgimit. Nga kjo gjykatë thonë se në radhë të parë Prokuroria Speciale Publike nuk ishte kërkuar paraburgim për Gruevskin në rastin Tanku, dhe si akuzuari nuk ka shkelur rregullat e gjykatës dhe së është paraqitur me rregull në terminet e caktuara. Është me rëndësi të theksohet se në lëndën konkrete që nga ngritja e aktit të padisë deri në shqiptimin e vendimit të shkallës së parë, prokuroria kompetente në asnjë moment nuk kërkoi caktimin e një mase më të fuqishme, si masa e paraburgimit për të akuzuarin Nikola Gruevski, që nuk ishte rast me të akuzuarin e parë për të cilin prokuroria gjatë shqiptimit të vendimit të shkallës së parë propozoi, ndërsa gjykata më njëherë caktoi masën e paraburgimit deri në fuqizimin e plot të vendimit, thuhet në njoftimin me shkrim të gjykatës penale të Shkupit. Mëtej në njoftim thuhet se në rastin tjetër, ku i akuzuar ishte po ashtu Gruevski, rastin Titanik, gjyqi kishte caktuar masa kujdesi gjegjësisht detyrim për të paraqitur një herë në muaj në gjykatë, që është respektuar në përpikshmëri nga ana e tij. Gjykata ka konfirmuar po ashtu se Gruevski i janë marrë edhe pasaporta personale dhe ajo diplomatike. Një nga portalet më të lexuara në Hungari, 444, HU tani më ka shkruar një artikull në lidhje me Nikola Gruevskin dhe ka njoftuar opinionin se ish kryeministri i Maqedonisë ndodhet në Budapest dhe kërkon azil politik.